Nga i erë loja me e thirësh me bukra. Qoftë Gjermania, qoftë Anglia, dhe në rastin konkret ti shpreson të kaloj Gjermania, por sulë që aty nuk të lejon në asnjë moment, do ta dish. Do rimbash me sulçin. A ditë do rimbash me sulçin edhe pa ne marrim për kjo. Kjo ditë do të shpa. Dhe rruga një inspektorit të dyja, besoj që është në raport me nivelin e kundërshtarit. Më e lirë do jetë krau tjetër do jetë më ashtu. Kjo ditë duhet shpallet ditë pushimi se sulçi ka folur shumë pak, domethënë, kështu që është. Gati s'po pra po shqetësohemi, nuk e di sulçi je smur, çka ka që. E ka nga xhaketa. Unë jam shumë mirë, po është pikë e xhaketës. Unë flas kur moderatorja e emisionit më jep fjalën për ISI. Jo, po se nuk është kjo natyra jote. Jemi në një diskutim. Nuk e presim nga ti. Po na bën merak. Un pash domethën mendimet ishin aq interesante sa ishte momenti që dëgjoja. Po blier flet edhe duke. Ishte duke bler në këtë moment. Si? Po blie. Nuk është puna po blie. Po çu thon pra që po blej, po dëgjoj tjetër po blej.